Dhe mra nuk, nuk e di nëse është peshk ajo. Mos është gjarë për ajo. Mos është gjarë për ajo. Se di, nuk e di që. Mos ju afro. Se në cipak. Ma të rëgo. Se on gjallë o gjarë për nuk e di që. Mos është kjo marea, që është kjo? Moren, frita shok nga afroja. Ku i gjedhe? Kokë, gjarë për i në kokë, zëma. Krasë në zimë vëtë në lopatë. Moren, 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 kujtës më të pitkojnë. Qa thua në jemi hellë, më ndikë të ke kap darkën? Ke kap darkën, no. Do në i pjekër sonte? Po, kam i gjelë. Gjelë që do abri sukë të zë. Nga bërë sukë të? Do ju do ka dhe nga ditë tjerë, ok? Në mene së në sukë. Jo, mos ma vritë mos vujë. Ha? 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 Ja, po, po, ja, po, e me në zonë. Pa, më ajnë, dhe? Ja. Kjo, po. Darkën da, bizu në e, dhe.